Bashkia Shkodër ka bërë të ditur situatën në territorin e saj për ditën e sotme sa I përket borës dhe ngricave. Bashkia bën me dije se si rezultati temperaturave të ulta ka prezencë ngricash, ndërkohë njoftohet se fadromat e ujësjes kanalizime po punojnë tek zootehnika dhe tek varrezat e dëshmorëve në mbikëqyrjen e inspektorëve të lagjeve përkatëse. Bashkia bën me dije se një fadrom po punon në njësinë administrative rrethina dhe dy mjetet ujësjes kanalizime me punonjës po punojnë për shpërndarjen e kripës në rrugët e qytetit. Dhe pastrimin e trotuareve. Për të vijuar me njësit administrative, Bashkia Shkodër pretendon se në njësit Dajgj, Velipoj, Ana e Malit, Bërdis dhe Rrethina nuk ka probleme në akset rrugore. Problemet nisin në njësin postrim, ku sipas Bashkisë Shkodër rrugët janë të hapura, por ka prezencë ngricash dhe kalohet me vështirësi. Në njësin Gurizi në zonën Malore ka prani të borës dhe ngricave, duke sjellë vështirësi për banorët atje, ndërsa raportohet edhe për ndërprerje të energjisë elektrike. Me problem vijojnë të jenë zonat malore të Dugagjinit. Kështu Bashkia Shkodër njofton se në njësin administrative të Pultit ka prezencë bore dhe ngricash, por vazhdon pastrimi rrugës nga Bora. Një fadron punon nga fshati Kir në drejtim të qendrës së Pultit. Në njësin Shosh rruga është e bllokuar nga Bora dhe Akulli. Ka rreth 60-80 cm borë në përfshatra dhe mbi 100 cm borë në malin e Shoshit dhe mungon shërbimi I shëndetësor. Temperaturat shkojnë deri minus 10 gradë Celsius dhe kanë krijuar akull edhe në rrugët kombësore që përbën rrezik për banorët. Edhe në njësin Shal rruga është e bllokuar, ndërkohë problem në zonat ku ka prani bore ngricash dhe ku akset rrugore janë të bllokuara mbetet procesi mosimor, I cili për momentin vazhdon që të jetë ndërprer derisa situata të normalizohet. Edhe në shkolla të tjera në qytet dhe afër qytetit ka numër të reduktuar nxënësesh.